Jo, përshëndetje, shqipe, përshëndetje dhe mirë se erdhët te një video e për gaming. Mirë se erdhët, shqipe, te kjo lojë që nuk e kena pa mo me sy. Jena, shqipe, tek loja FIFA Mobile edhe, shqipe, do lujmë me shok, do lujmë me shtete, do më thonë, do lujmë për shembull Portugalia, e zejmë Spanja, Argentina, e di, shofim me shqipe, okej? Kështu që e shtym pa videon derisa ta ftojmë atë shokun edhe, shqipe, shihena. Do më thonë, shihena kur ta ftojmë. Okej, shqipe, do ta bëjmë kështu. Për shembull, njëri është Argentina, ky, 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 edhe me radhë pastaj kështu, deri në fund. Okej? Ju, shqipe. Okej, për shqipe. Shqipe, tani jena Australia vs Argentina. Kështu që e nisim tani. Okej, shqipe, tani për fillon loja pa e pa akoma video shkuar deri tani se kush do fitojë. Unë apo ky shoku. Shihena, shqipe, kur fillojnë ndeshja. Okej, shqipe, fillojnë ndeshja Australi vs Argentina, kështu që tani ta shohim, shqipe, hera parë, shqipe, të mirë që po luj me shok kështu në video, se kështu kam pas lujtën, po kështu në video. Okej, këtu kena pesin. Okej, e merr topin ky. Hop. Bravo. As nuk i njoh fare këta lojtarët, po nejse. Du, shqipe, të kem Ronaldo një herë në ekip. Amo se kam. Merri topin, merri topin Messit. Merri topin Messit. Bravo. Bravo. Kush o kjo, Duke? Okej, Duke. Duke. Okej. Merri topin. O, Messi, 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 Messi. Në kërë Messi. Mos, o shqipe, më bëni gol. Më bëni gol. Oh. Okej, shqipe, më bëni gol Messi. Nejse. Tani, shqipe, ja kthejmë në këti të ndeshja tjetër. Nejse. S'ka gjë. Më bëni gol Pesi. Messi me këmbë të shkurtër. Okej, shqipe, tani e nisim prap ne. Prap, ja kthejmë në këti, besoj. Shpejt, kape! Po kape, mër burr, kape, mër vlla. Bravo, bravo, bravo. Hop! Shko kape aty, tjetri. Po jo atje të sipër, për nejse. Dribloje. Bravo, pas e para. Hop, mos. Mos, mër burr, mos. I sa lire ka vendin. Ec më zenje, o. E hone gol po zë. E boni më rrafishatë, shqipe, ja. Se boni. Okej. Ama që ta e bo për pak. Okej. Pase. Pase. Dribloje se nuk bo. Po, nuk, nuk. Okej, shqipe. Offside për këtë, dhe më thonë, offside. Okej, pase, bravo, kujdes e merr topin kë, jepe pas tu. Ane këtu, pas. Mirë. Mos, shkoj e boni gol. Mos, okej, shpëtova, mirë. Pjesa parë, shqipe, 1-0 për Argentinën. Kështu që fillojmë prap. Okej, shqipe, mirë. Pjesa e dytë. Kape topin, bravo, pase. Hajde, më vlla, se veç një gol na duhet. Po një gol na duhet. Jo, pas aty, bravo. Kujdes, pas para. Bravo. Mos. Shpejt, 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 e ka, e kap, e kap, e kap. Mos, o burr, po ku e kap e sa shpejt? Nejse, shqipe, nejse. Okej, ec, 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 ec. Kape, bravo. Shpejt, pas. Pas, para, para. Ec, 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 ec. Hajde, gol, gol, gol. Gol! Bravo! 1-1, shqipe. 1-1. Okej, shqipe, një gol super ishte. Që shkojmë tani, mundohemi ta bëjmë 2-1. Inshallah e bëjmë 2-1. Kapitov Messit, bravo. Gjuj pas mër, po pas mër, e prek për të pas, nuk pas. Kujdes bëham dy. Mos, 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 mos. Ai, mos, mos, mos. I marrim dy gola prap nga Messi. Inshallah nuk na bë Messi hat-trick. Pa na bëni Messi hat-trick. Shkum ne, s'ja kthejmë dot më. E fito kjo. Okej, pas para. Bravo, këte. Po jo atje. Ai, mor burr, po jo aty. Hyni këty. A, Messi, Messi. Ej, mur marrë kjo dek. Shpejt për me topin. Ok, si be boni Messi hat-trick. Bro. Mos. Nese shqipe, prap se prap. Unë e kam të humbë me këtë lojë se s'kam shansë me ja kthy, po. Aty shohim ça po bëjmë lojën tjetër, dhe më thonë, ndeshjen tjetër. Shkojmë shqipe deri sa shkoj minuta e 90 se si bëjmë mo gol aktiv. Ok, shqipe, erë minuta e 90. Tani, shohim kur të maroj. Po me na bo 4 gola, ja, 4, s'na bo më dhe 3. Hat-trickun edhe me zërë e boni Messi, shqipe, hat-trick. Bëri hat-trick. Ok. Shihemi shqipe me ndeshjen tjetër. Ok, shqipe. Tani ky shoku im ka Austrin, unë kam Belgjikën. Edhe besoj se jam më i fort, kështu që hajde shqipe, shihemi. Ok. Shqipe, po bëjmë edhe këtë ndeshje, edhe kjo është ndeshja fundit. Thjesht pjesën tjetër shqipe po e lej për videon e radhës. Ok, në qoftë se e doni, thjesht komentoni. Ok, shqipe, shkojmë edhe me këtë ndeshje. Besoj se do ta rrafim këtë ndeshje. Mos, mos, unë. Ok, shqipe, më futi gol Austria. Po nejse, thash se jam në ekip i fort, o bro, po. Nejse, kjo është i fort si ekip, kështu, në realitet, po, tu se di qa paska. Ok, driblon, mos. Mos. O, vlla, qa pati më raj që iku ashtu? Qa pati e që iku ashtu, o, bro? Asu se di qa pati e që iku ashtu. Ok, nejse shqipe, prap se prap, shina. E futi edhe gol në dytë. Ok, shqipe, akoma jena 2-0, kështu që po mundohem të bëj një gol të paktën, ose edhe dy në qoftë se ja bëj. Për shembull, një gol në pjesë parë, një në pjesë dytë, po nejse, ta provojmë shqipe, ta shoh, si. Sa e marr burr, sa të nervozoke, sa e marr topin kjo arbitri, më se s'pret me i fry këtij bilbilit. Ok, nise, nise. O, ok, shqipe, po bloku, mirë. Pase, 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 pase. Shpejt, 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 hec, boj gol. Si ik. A mos sa shpejt që hecin ta minuta këtu. Nese, këta janë sekonda, po. Merja mër topin. O, merja topin. Si, o, zot. Kujdes, portier. Bravo. Bravo, portieri. Pase, pase. Hajde, një gol tani, është i me shpresë. Një gol tani. Si. Pse më burr duhet mi bo këto gabime? Pse? Se kuptoj, pse duhet mi bo këto gabime? Që nga lëmërin bu flik tjerë, hajde këto. Me bo gol ti, hajde boje herë. Hajde boje. Hajde boje. Ha, se bone. Ok, shqipe, këtu jena tek i korne. Dhe më thonë, ky që në korne. Ok, do me bo gol me parë shut bosi. Si, pse pas, o zot. Ja dhash topin në ti, shqipe. Sa i baru du të me qenë. Ok, shpejt, shpejt një gol, shpejt, hec, hec, hec. Bravo. Lukaku. Lukaka. Bravo. De Bruyne. Po dribloje më bu, si kur të dhemin këmbët. Se pas. Ok, shqipe. Doku! Bravo, Doku! Mas. Shpejt, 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 bravo. Ec. Fall, fall, o bro. Fall, o arbitër leshi. Ai arbitër leshi, bash leshi. Bash ma lesh se kjo arbitër s'ka. Hajde, Lukaku. Shqipe, 2-0, ndeshjen tjetër majni men, ndeshjen tjetër komi ja kthy. Ju thjesht thoni, shqipe, Amarildo, nise, boje pjesën tjetër edhe majni men, po s'ja kam kthy, që them vetës më neme, okej? Edhe shqipe, mirë më pafshi, miru Zoti, bye bye.